Zvicra, si duket, është ndruar në një adet i dytë për shumë shqiptarë, të cilët janë shkuar atje për arsye të ndryshme që mund të jenë të njohura për audiencën e gjerë. Një përkufizim që mund të jepet për shqiptarët që janë atje mund të ishte kështu, jo vetëm punë në kuptimin e përfitimit material, por edhe punë në kuptim artistik. Dhe natyrisht, për më tepër, tashmë ka edhe një libër i cili përmbledh veprimtarinë artistike të shqiptarëve të Zvicrës. Për leksikonin e autorëve shqiptarë në Zvicër, do të na flasë bashkëautori i këtij libri, Besnik Camaj. Mirëserdhe. Mirë se gjeta. Një punë interesante, unë mendoj, punë interesante dhe kam përshtypjen që do të jetë frytëdhënëse në kuptimin e prezantimit të veprimtarisë artistike të shqiptarëve që jetojnë në Zvicër. Sigurisht është një përmbledhje për cilën kemi pas nevojë, meqense s'pari ne si autor që jemi atje, nuk e kemi njohë njëri tjetërin, pastaj nënën tjetër edhe atdheu kërkon me njoftë flatrat e kulturës shqiptare në mbanë botës. Ne kemi përfundu këtë projekt saj për këtë Zvicrës, besoj që edhe vendet tjera do të ndjekin këtë rrugë. Ka, duat them, interesim, kini vrejtur ju interesim për të ndjekur kjo rrugë juaja në vendet tjera për të prezentuar shqiptarët? Apo ndoshta Zvicra prapë se prapë ka një përqendrim më të madh shqiptarëve? Po, sigurisht, Zvicra është më e koncentruar, është një vend i vogël, siç është edhe Kosova, ku ka vlera. Sa për krahasim, edhe diamanti është i vogël. Kështu që ne jemi mundu këto vlera me i sjell edhe me i pa të gjithë, e besoj që edhe shtetet tjera do ta bëjnë të njëjtën punë. Është ideuar libri pikërisht për këtë qëllim që s'pari sikur se thatë nuk janë njohur edhe krijuesit shqiptar në tërmjet vetën në Zvicër. Është cili ka qenë qëllimi kryesor për të njohur në Kosovë apo për të njohur mes vete? Jo, realisht është problemi i lënjës së gjurmëve në fakt, se ne nëse krijojmë, nëse kemi lënë një gjurmë, është mirë që me ajo gjurmë u ditë mos me shku gjithçka në atë si e quajmë ne në poezi Oqeani i Harresës. Kështu që mas pari është çështje gjurmësh, e pastaj është çështje edhe të njoftimit mes vete, me qenë se edhe ajo sjell një stimulim sado për gjithë autorët. Ne, si që dini, kemi kryu edhe lidhën e kryuzve shqiptarë në Mërgad, ku jemi bashku edhe po funksionojmë kogja mirë. Po, do t'ua di për procesin e punës kënë bërë, ju i një bashkë autori këti libri, bashkë me Zotin Shepqet Ibrani, cila ka qenë mundimi, ka tjetra emra këtu brenda, që për ti përpiluar, bashkë me vërrimtarin e tyre, nuk do t'ket qenë shumë e letë, mendoj. Po, në fakt ka mbi 200 emra, problemi i parë ka qenë se një kohë gjatë nuk ka pas një organizim të mirë fillt në Zvicër, sa i përket autorve, kryuze në radhë parë, edhe ne kemi marrë nismë për ta themelu shoqatën e kryuzve shqiptarë në Zvicër në vitin 2011, edhe pastaj realisht me fillimin e kësaj shoqate, kam fillu me imbledhë shënimit për autor që i kam gjetë për mes internetit dhe për mes njerëzve që i kam njoftë. Kështu që është bërë një punë 4 vjeqare realisht, për deri sa kemi arë këtu, e pastaj normalisht në kohën e fundit është bashku edhe autori tjetër, bashkë autori, Shefqet Dibranin, edhe kështu që kemi arritë ta nxjerrim një koncept besoj shumë të mirë, ku autorët e kanë një pjesë të veprës së tyre, do të thotë për shkrimtarët, poezi ose fragment proze, për krijuesit artistik të arteve pamore, është një fotografi, një punim, ta zëm pikturë apo skulpturë, dhe portretin, ndërsa për krijuesit arteve skenike, janë fotografitë e tyre personale ose një fotografi nga një shfaqje e tyre. Do të kemi mundësi tash edhe ta shfletojmë pak librin tuaj, leksikon një autorëve shqiptar në Zvicër. Profilet shumë të profesionale, sikur se edhe shpjegove, janë përfshira këtu në këtë leksikon, që edhe vetja kini lënë edhe titullin shumë interesant për të nxitur, për të shfletuar atë. Ka qenë vështirë kontakti me gjithë këta njerës?
Sepse natyrisht ndoshta disa informacione mund t'i gjesh online, por konfirmimi e të tjera të marrin kohë, të marrin mundim. Pikrisht është çështje kohë, po nuk ka qenë e vështirë, do të thotë teknologjia na ka mundësuar këtë. Në fakt edhe bashkëpunimin me bashkautorin Dibrani e kemi bërë komplet në largësi, do të thonë asnjëherë s'emi taku. Kështu që ka rrjedh gjithçka mirë dhe besoj që e kemi kompletuar si leksikon, si thesar realisht i autorëve shqiptar në Zvicër. Janë të ndarë në disa kategori shpjeguat, por në fillim le të shohim janë disa emrat njohur të kulturës, të historisë, të letërsisë shqiptare që janë përfshirë në librin tuaj, si Anton Zako Çajupi, Aleksandër Mojsiu, Elena Gjika, Faj Konica. Pra, historia e shqiptarëve që krijojnë, që jetojnë në Zvicër, nuk është se e vonë. Sigurisht. Kriteri i vetëm që kemi pas për ta bërë këtë leksikon ka qenë që të jenë autor që kanë jetuar një kohë tjetër së tyre në Zvicër ose që jetojnë edhe tash. Dhe duke ashtu kësaj që secili autor duhet të ketë spaku një vepër të vetë në publikume. Një libër apo një ekspozitë, një shfaqje teatrale, një koreografi e tjera të tjera. Donë ky ka qenë kriteri vetëm për cilin kemi vendosur, prandaj edhe janë gjithë këta krijues këtu. Në fakt unë shoh që në këtë libër janë dhënë jo shumë detaje për artistin, më tepër veprat, një bibliografi veprat ose shkëputje nga veprimtaria artistike e individit. Pse pak informacione biografike? Po, koncepti ynë ka qenë që në thjeshtësi qëndron edhe cilësia dhe informata. Sa do që zmadhojmë vëllimin e informatave, sigurisht lexuesi mund dalë prej temës, shu që e mundu sa ma thjesht edhe sa ma qartë me përshkru se cilin autor. Pastaj, pjesa tjetër që shumë e rëndësishme do të thotë vepra, në cilën lexuesi realisht ka me i vu sytë dhe ka me pa cilësinë atij autori. Kjo, do më thonë, ka zanë vend pak ma shumë, për shkak se kemi pas idenë që lexuesi t'i njohim më të vërtet me cilësinë e se cilit autor, e jo veç me një biografi e cila në raset më të shpesh të harrohet. Qartë, natyrisht do të ketë të tjera autor të rinë që meritojnë të futen në këtë leksikon, po kjo po mjep të kuptoj që do të ketë vëllim të dytë, vëllim të tretë, sa do të ketë zhvillima atje? Do të thotë ne kemi fillu prej historisë, prej aty në njerëzve të mëdhej, studiuzve të mëdhej, letrarët mëdhej, krijuesve të mëdhej, që ka jetu një kohë në Zvicër. Pastaj, kapitulli i dytë është me letrarë dhe me studiuz, do të thotë ka studiuz që kanë nxjerrë një libër, një punim doktoraturë në Zvicër ose diçka ngjashme, pavarësisht prej lamis. E pastaj janë krijues letrarë. Kapitulli i tretë janë krijues të arteve skenike dhe kapitulli i katërt krijues të arteve pamore. E i fundit është kapitulli për krijues veçantë, ku i kemi fut po ashtu, shumicën besojmë të emrave të krijuesve që kanë ardhë në Zvicër dhe kanë bajt një orë letrare ose një shfaqe teatrale, edhe që në një farë mënyrë i kanë kontribu në bajtjes gjallë të shpirtit dhe kulturës tonë. Është e gjallë vivide kultura shqiptare në Zvicër? Po, me plot kuptimin e fjales, po, edhe vazhdon, bile kove të fundit e shoa dhe si një shpërthin, do të ka plot njërës që merën. Po gjithmonë janë marë, në fakt, ne kemi shumë qarë që në mërgat ka pas njërës të shquar, që janë përkushtuar kulturës sonë, edhe mërgata realisht ka ndiku, po jo vetëm ka ndiku, shpesh edhe ka përcaktu fatin e kombit tonë. Rrjedhimisht edhe kulturën tonë e ka rinë gjallë, kështu që besoj që e ka meritën e vetë. Unë nuk isha sot prezent kur u promovua libri zyrtarisht, po me gjitha të gazetarët e media 21 kanë qënë dhe lexova në portalin tonë se dikush nga folësit, që të rrasë s'pom kujtohet, ka thënë që letjet ky libër, po parafrazoj, një
libër, një mundësi për t'ju treguar njerëzve që shqiptarët që jetojnë në Zvicër nuk pastrojnë kanale, por shkruajnë, bëjnë vepra. Ishte kaq i drejtë për drejtë, që tërhoqi shumë vërejtje. Po mirë, ne jemi njerëz si gjithë tjerët, edhe ka punëtor, ka krijues. Po natyrisht, të gjithë i bëjmë gjitha llojet e punëve dhe puna nuk është mëkat. Po, sigurisht. Po megjithatë, mënyra se si e tha ishte kaq shumë për tërheq vërejtje, sikur kishte pak mlef brenda vetes. Ndoshta ato janë çështje pasaj secilit, po puna me nderë çfarë do të jetë, ne besojmë që e jep frytin e vet dhe sigurisht për gjatë punës është që është pak ndoshta ma e rëndë dhe edhe ku e diun ma do të duhet të jesh 100% i koncentruar në punë. Ata krijues kohën e lirë, domethënë që e kanë pas, sa do e vogël këtë qenë, prapë janë marrë me krijimtari. Edhe kjo në një farë mënyre e balanson personalitetin e atyre njerëzve të cilët nuk munden pa kulturë. Edhe kjo është një diçka e madhe dhe besoj që do të vinë rezultate edhe më të mira tërkohshëm. Ne gjithmonë jo gjithmonë ndoshta, por shumicën e rasteve e drejtojmë gishtin e akuzës ka institucionet, s'po bëjnë për ne, s'po bëjnë për ne. Mund të bëjmë vetë në forma të ndryshme, por megjithatë sa është e nevojshme që këta artistë, gjitha fushave që janë prezantuar në kuadër të kësaj vepre, të kenë mirënjohjen e adheut të tyre, mirënjohjen e Kosovës? Po, sigurisht, vetëm ajo, na duhet paka shumë. Për kundër asaj, është e udhës të ceku që në Zvicër ekziston edhe qendra kulturore shqiptare, e cila ndihmon shoqatën e krijuesve shqiptar, ndonjëherë edhe persona caktum, po besoj që ne nuk kemi nevojë për anë materiale, se jetojmë në Zvicër, i kemi do të të ardhunat e mira, jetojmë mirë. Kretë qka që na duhet është një përkrahje morale për punën që bëjmë edhe në këtë drejtim të kulturës. Si do të mund të bëhej kjo, do një formë, krijimi i lidhjeve ndoshta me vendin më tepër, botimi i veprave të... Pikrisht besoj që ky libër e ka sjell ata autorë shqiptarë që janë në Zvicër këtu, edhe do të shifën kontakti tash është më. Dije njerëz përpara ndoshta s'u ditë ose janë ditë në numër i caktuar, këtu i kemi do të besoj shumicën ata që kemi shumë me gjetë tër këto kohë. E besoj që është një hap i parë siç shkruan edhe pas librit. Çdo rrugë fillon me hapin e parë, kështu që besoj që në të ardhmen ka me pas edhe komunikime më të shpeshta, edhe thjesht bashkëpunim. Pse jo? Ka cilësi në Zvicër. Madje nëse shfletohet libri, shohim edhe disa shkëputje sikur se janë të përfshira për secilin artist shkrimtar, çfarë do të thotë. Shkrime në gjuhë huaj, qofshin në gjermanisht, qofshin në frëngjisht, që do të thotë se shqiptarët atje nuk janë vetëm shkrues në gjuhën e tyre, por edhe në gjuhë të tjera vendet ku jetojnë. Po, do të thotë është një numër. A është kjo një shpërthim, e tha që po shpërthejnë kultura shqiptare atje, po. A është kjo edhe një shpërthim, ta quajmë kështu, në fushat të tjera të artit në vendet evropiane? Unë besoj që po, që është krejtë natyrshme. Gjenerata e dytë, do të thotë fëmijët tanë, ne jemi gjenerata e parë, janë kyç shumë mirë edhe dinë edhe të shkruajnë. Kemi tazam 2-3 autore që janë shumë të reja, tazam Rehana Doko që shkruan në gjermanisht edhe në shqiptar, pastaj Fatlume Sherifi e tjerë, cilat realisht kanë shkru një moshë shumë të rejë, poezi edhe prozë, edhe unë besoj që aty ka potencial të krijuesve të mirë që pak ma vonë do të atregojnë më të vërtet cilësinë e tyre të lartë. Si të sjellim Kosovë që të performojnë ose të bëjnë diçka këtu, pa pritur institucionet? Po, nuk është edhe aq... Nuk është të thënë të presim gjithë mund për institucionet? Po, pikrisht, nuk është aq e komplikuar më mërmendja mu. Nëse organizohen ku donë të zamë përurime, pse mos ftohen me radhë ose ku dinë në grupe, që është gjatë thjeshtë dhe pasaj të bëhet një publicitet si që bani ju sot, dhe unë besoj që këto ura nuk duhet me mungu, se na jemi një popull, pasaj Zvicra është e koncentrume me shqiptarë,
edhe çuçi thash më herë do të thotë është një vend i vogël, kështu që komunikimi mund të rrjedh shumë lehtë, edhe nuk kemi ne asnjë vështirësi me i bë këtu, absolutisht. Krejt është çështje e vullnetit. Çë po mungon apo po tash njerëzit merren me problemet e veta dhe duhet me prit njerëzit që kanë kohë pak më shumë dhe që kanë mundësi financiare më shumë që me bëj gjëra të tilla, e ajo është pak do të thotë ajo e shtyn kohën që nuk është bashkë në rregull. Kishen mirë tër kohën me pas gjëra të tilla, do të thotë ku nifen gjithë këta autorë, se është një numër i madh. Unë vetë nuk i kam njohë gjithë këta njerëz kur kanë filluar punën, do të thotë. Natyrisht do të ishte shumë me interes. Kam përshtypjen se po shkojmë dal nga dal rreth bisedës duke sjell edhe të lashët. Unë dua pak të iki muhabeteve për të lashët, të flasim për promovimin dhe për sukseset, kjo besoj që është akoma më e rëndësishme. Çfarë pritet, cilat janë pritshmëritë e gjeneratës së parë, më qënë se po i quen për të gjeneratën e dytë të shqiptarëve atje, cilat do të jenë arritjet e tyre? Dhe çfarë do të kemi mundësi të shohim ndonjë vëllim tjetër të një leksikoni të autorëve shqiptar? Po tash për gjeneratën nuk e di. Mund të jetë paragjykim, po megjithatë nuk u bazuar në ato që shihni. Në një mendim kështu të saktë, mund të flas për veten. Unë ta sam e kam vajzën time Besën, e cila është ka magjistruar në letërsinë franke. Edhe po jo vetëm ajo, kam edhe vajzën e vllaut që po studion edhe të tjerë, domethënë shumë të ri, të cilët po shkojnë me hapa shumë të mirë në drejtim edhe të letërsisë, po edhe të zam lëmive tjera, shkencë tjera, ekonomi, drejtësi, edhe kam shpresë që këta tri do të mbrinë mjaft. Ndërsa pyetja e dytë, më fal se ke lidhur me ishte kjo, parazgjykimi për po. Parazgjykimi pozitiv për arritshmërinë e shqiptarëve atje që po thuaj që ka arsye për të pritur. Po sigurisht, është rrjedh normale, besoj edhe nuk ka ndërpremje, s'ka asgjë që mund të mendat. Libri është prezant tashmë në Prishtinë dhe shitet në Prishtinë. Kush mendon se do ta blej? Po nuk e di as atë, sigurisht njerëz që janë të interesuar, sot kishte disa aty që e morën. Librin e ka botu shtëpia botuese Fajkonica. Realisht botusi është profesori dhe shkrimtari i njohur Nazmi Rahmani. Redaktimin letrar e ka bë prend Buzhala, edhe besoj që botusi e shpërndan nëpër librari, pastaj do të jetë edhe në Panajirë, siç më tha. Ndërsa në Zvicër do ta bëjmë shpërndarjen, besoj shpejt, atje nuk është ndonjë problem i madh. A është e këndshme të shohësh shqiptarët që po organizohen për të sjell të përmbledhura, zhvillimet dhe kaq më tepër personazhet që e zhvillojmë kulturën atje para disa kohësh, vjet nëse zgaboj ose par vjet, patëm një përmbledhje një të tillë, ndoshta pak më shumë, të shqiptarëve në Shtetet Bashkuara të Amerikës, suksese të jashtëzakonshme dhe tashmë po vije edhe për shqiptarët në Zvicër. Unë ju uroj me të vërtetë shumë suksese dhe presim të keni edhe ndonjë vepër tuaj në tërë që do të mund të flisni për to, sepse ndoshta mund të ketë dikush që nuk e njeh zotrin Camaj, që është një poet e që sjell bukur shpesh krijimtari të vetën personale. Kur do të kemi diska nga ju? Po ky është libri i ri, do të që ka dalë në vjesht. Akoma më tre. Akoma më tre s'mund premtoj asgjë, po sigurisht unë punoj tërkohën, kështu që sigurisht do të ketë. Vetëm do t'isha këthy pak, po se mbeta pa e cek në shta. Vazhdimin e kësa, ja ishte pyetja që s'mu kujtu në mojë. Vazhdimi i leksikonit në fakt në këtë formë, nuk e di a do të bëhat bashkështu, po sigurisht do të kemi diçka ndoshta ma, edhe ma të qarë, do të shkojmë me kryusit, edhe vesh e kam fillu punën e përkëthimit në frëngjisht edhe gjermanisht, pra do të jetë një libër tjetër që është destinuar për, do të thonë, kryesisht Zvicër dhe botën jo shqiptare, ku do të kemi krijuesit me një pjesë të veprave të tyre në gjuhë të huaja. Unë uroj shumë suksese, edhe për flajme të mira nga atje. Shumë faleminderit. Faleminderit që erdhët sot.